Përshëndetje. A mundi me me pa bashkë se sa e përfotohë kështu? Pa tjetër. Okej, a po vazhdojmë? Po. Alban, si fillim, derisa hypa këtë pata pak frikë të shkollëve, se thash mos po bira, se është në tokë, po ke kogja që ndrushme edhe... Po. Realisht, hypa mirë. Po, përshë si një mini tarosa, po është kjo pjesë, po. Të regon pak? Kjo në tarosa, këto në këmë bo për me dollë në Balkan, mm-hmm. me morarit pastërt, me shiku ambientin. Sot ka marrë ko që kjo pjesa e tarosës me realisht? Kjo së më ka marrë ku shumë besoj një ditë e këmë bo kretë, tarosën. Shpia më ka mokë pak më shumë kohë. Ndonë se në moshë të re, dëshira për të ndërtuar një shtëpi ishte e madhe. Unë jam 19 vjeçar, ideja më kartë që vogël, kom ndërtuar dhe tjera këto, po tashë kom po plan me pas matë madhe, me pas hapsirë ma shumë, me nejtë me shushni, me kalu kohën e lirë. Kështu i thujnë krejtë, këta kom vendosë me bon kohën e lirë që kom pas, gjatë karantinës. Aty më ka ardhë ideja pak a shumë për me ba, edhe ja kom njëzë ndërtimit edhe ja kom finalizu të e në këtë moment. Kom po filma Gjerman, shumë kom po, edhe ata kam projekte shumë atë mira, apo kuptaj. Edhe aty pak a shumë jam inspiru, po edhe shëshnija pak më ka inspiru edhe e kom bon. Gjithçka sa i përket realizimit të kësaj shtëpie, duke filluar nga plani, ndërtimi dhe mobilimi, ishte ide e ti. Njëherë kom dosh me bon kështu, pa plan, a më thësha nuk del mirë edhe kom hinë kompjuter, edhe kom realizu në vërdë aty e kom bon projektin, edhe e kom bon të në këto në altë shtëpie. E bona planin edhe e realizu vëndë në temë fëmijërore që e kom pos, edhe e kom bon tash. Po pikë spari du të me posë materialin, si për shemëll këtë drunë që është i hullë, du të me posë materialin, edhe du të me posë stubat, du të me posë shtrafat, du të me posë makinat për me bo me prej, edhe vynë mjetë e ma shumë, kuptan, për me bo. Është e fështirë se pikë spari du të me konë baza e drejtë, du të me konë edhe lisi paka shumë për me bo, se qëfar do lisi së ne banë. Pa shtylla po menaj, se do të një vimu edhe shtylla ndalisa, se ashtu nuk rrenë. E kja, që me thonë, e ku më finalizu, të këshyrë lisin, të drejtuet, i qitë bazat, edhe e ku më orderi në këtë moment që e ku më pon këta. Nuk ka rëzik kur gjanë, veç më varët për bazës që që banë, që që në reqë. Ketë më varët për furtës që e ka pema, edhe bushti i shtëpizës që është. E të gjitha ta që e shoj nga ljarkë mbetën të mahnitur me pamjen e saj. Po ka pos vizitor zyrtar, ka pos polic, ka pos djarfiksa, ka pos ushtar, ka pos të komunës, ka pos kryetar. Ka duke dhe interesante se është skajt rrugës edhe jonale e kanë pa, e kanë shiku, e kanë vizitu mrena, kanë këshyrë që shështë. Qysht ka ardhë për shemëll ideja me bo një shpi ka qëtë mirë në pëmë. Apo guptan, ka ankete e bojnë tëgë, qysht ka ardhë ideja me bo në pëmë. Kohën e lirë, Albani tashmë e kalon në këtë shtëpi me shokët e ti, ndërsa në planet e ti është edhe realizimi i një shtëpije tjetër. Shumicën e rastëvë, kur kemi kohë lirë, na vina me shoqni këto, e kalojna kohën, bisedojmë, bëjmë hajgore, lujmë. Po në projekt kam me bon edhe diçka, edhe këto kam me zgjeru edhe pak, e mas andej nuk e di. Për me realizu një ndo tjilë, për ata që dojmë, nuk ka një kostot mëlle për me bon kështë pi, kushtan pak, nuk kushtan shumë, dikun 300-400 euro në varët. Ndryshe, Albani është i gatshëm të mirëpres edhe vizitorë të cilët duan të shohin nga afër realizimin e tij.